kur kjo përdor dhun ndaj liderëve të saj, ndaj antarëve të saj, imagjinoni si sillet nesër me kundërshtarët. Kjo është e papërshtirshme për përdorur dhun. Kur unë shikoj bashkëpunëtorët të cilët kanë qenë bashkë me njëri tjetrin, rrihen me shkop bejsbolli me njëri tjetrin, me tymuse, me leva, me trapan, etj. Çfarë mund të bëjnë ata nesër nëse kanë pushtetin? Nëse këto fytyra nesër janë ministra të brendshëm, apo janë drejtor policie. E imagjinoni se sillen me popullin këta kur rrihen me njëri tjetrin sot? Si mund t'ja besosh Shqipërinë nesër? Dhe prandaj kjo është një ngjarje e rëndë e cila duhet vendosur kapak. Dhe kapakun mund t'ja vendosi vetëm drejtësia. Nëse duam që ne t'jemi një klasë politike europiane.